Rikthehemi në studion e 7.5 dhe për të nisur, le themi, zinxhirin e intervistave për këtë të mërkurë në mëngjes, kemi vendosur që të fokusohemi pikërisht tek suksesi dhe më duhet të theksoj suksesi I të rinjve shqiptar për te kufijve tanë. Më themi që I ftuar jon për sot është dëshmia më e mirë e këtij suksesi dhe po flasim pikërisht për Faviol Seferin, I cili është designer. Mirëmëngjes, mirë se vjen në studion e 7.5. Edhe më falni se nuk kam jetuar në Shqipëri, edhe kam qenë bashkë flas shqip, po do të ndihmoni edhe juve. Absolutisht, po ne jemi këtu për të ndihmuar. Faviol, ti jeton në Sofia? Në Sofia, në Bullgari. Ti ke lindur dhe je rritur atje. Po. Si është rutina e Faviolit në një mëngjes në Sofia? Unë nuk ngrem mëngjes, ngrem mos ditë. Okej. Po, kam mesazhe shumë, kontrolloj përpara gjithë mailet, pastaj vazhdoj me punën. Palestër, mëngjes, my day start after 3. Okay, pas orës 3. Pas orës 3, po. Se punoj deri vonë, edhe e kam kështu simple rutinën. E kuptoj, domethënë inspirimi vjen në orët e vona, nuk je një person mëngjesi. Ja, ja. Faviol, sa ditë u bëri që je duke qëndruar në Shqipëri dhe si të duket Tirana sa herë që ti rikthehesh? E du Tiranën shumë. Krahasuar me vendin ku jeton? Njerëzit janë më të mirë, këtu më pëlqen më shumë. Janë në Tiranë më të mirë. Po, në Shqipëri. Okay. Po jo, unë kam qenë vetëm Tiranë. Vetëm Tiranë kam qenë edhe në Durrës. Po më pëlqej shumë, do më thonë ka zhvillu shumë për 10 vitet, se unë erdha për herën e fundit 2010-ën këtu. Okej, pra ka kaluar vërtet shumë kohë. Shumë e gjatë që ti nuk e qenë në Shqipëri. Po, mund të themi disa nga ndryshimet kryesore që ti ke vënë re në Tiranë? Rrugët, lokalet. Janë shtuar lokalet. Edhe gratë, duken shumë bukur. Dukemi më bukur thua në përditshmëri. Ça? Dukemi? Dukemi më bukur në përditshmëri. Përditshmëri çfarë thotë? Dukemi bukur në le të themi kur na sheh kështu në rrugë, në lokale, po, po, në jetën e përditshme, në rutinën tonë. Ne kemi zgjedhur gjithmonë që të jemi të kuruar. Po, ja për shembull unë jetoj në një shtet evropian, juve dukeni shumë më shumë more European. Okej. Okay. Gjasa grat ku jetoj unë. Për shembull. Ke patur mundësi që në qendrimin tënd këtu të takosh edhe blogerat të tjerë apo e sheh që janë pak të distancuar? Nuk jam taku me asë I ri, do me thonë, unë herën e 4 se po vinë Shqipëri, është që herën e fundit ishe 2010-ën, edhe të Shqipë po vi 12 vetë, jo, 2012-ën ishte tanë. Do me kati rreth 10 vjetë më pas. Në të gjithë vitet që ti ke jetuar andej, vetëm 4 herë ke ardhur në Shqipëri. Në fakt, në vitin 2012, ti jesh vendosur nga Sofia në Stambol për të studiuar kineman dhe televizionin. Përse e bëre këtë zgjedhje? Të shti, unë ishte I tërhequr shumë nga artet vizuale. Edhe fillova shkollën, në Istanbul në një kolesh, po e lash. Okay. Se nuk ishte kjo se e pritshe, dhe më thonë, I was expecting something else. Prishe diçka tjetër. Prishe diçka tjetër, po. Edhe u kthyva pastaj në Bullgari, edhe fillova me ca gjona të tjera. Po më hapi vizionin shumë. Unë njofa me njerëz nga gjithë bota, bona shumë lidhje të mira, mësova gjona për kulturët njerëzve të tjerë, edhe kjo është e mora, dhe më thonë, nga shkolla. Kjo është eksperiencë që ke marrë nga shkolla ati. Ajo I shumë më ka bërë përshtypje kur kam parë se çfarë ke bërë ndër vite dhe që besoj të ke qenë një eksperiencë shumë e çmuar, ke qenë edhe prezentues në një emision radiofonik, apo host, po themi, në një radio show, si mund ta përshkruash ti. Si është si eksperiencë, çfarë të pëlqen tek mikrofoni dhe le të themi tek ajo marrëdhënie që ndërtohet aty me publikun? Ishte shumë e lezetshme, ishte shumë vështirë se juve kur flitni mund qikoni fytyrën e njeriu, ekspresionit. Në radio këtë duhet bësh kështu se njerëzit që dëgjojnë radio të kuptojnë the emotion of the people. Duhet ta përcjellësh më atë. Po duhet ta përcjellësh edhe kjo ishte shumë e vështirë, po ishte e lezetshme shumë. Përveç pjesës së eksperiencës në radio, ti Faviol ke bërë edhe video, të cilat janë në YouTube, janë video fami, video për të qeshur. Ato ishin thjesht për pasionin tënd. Okej, më pas Favioli vjen në sytë e publikut me një projekt shumë të madh. Në fakt, në vitin 2016, nëse jam me sakt, dhe le të themi që ka zgjedhur që të jetë pjesë e tregut të parfumeve me dy parfume të tija personale. Çfarë të shtiu që të futesh në këtë industri, duke qenë se është me të vërtetë sfiduese? Po do me thonë unë, më falë. Unë do doja gjithashtu të nga tregon të disi sekretin se si është jesh I sukses shumë rritë sociale dhe këtë më pas të apërkthesh në biznes.
Të shi, unë parfumet i kisha pasion, dhe më thonë nga mamja dhe nga tezja ime. Okay. Kur isha i vogre, kur ngrejshin ato për shkoll, edhe u fuqin të dhoma, të mputhin, të mgrejnë, edhe njerë që era edhe parfumet. Okay. Edhe kjo më bëni këshu addicted, edhe më tërheqje shumë. Edhe pasaj kur hikam Bulgari, u takovëm një qunë, Sezere ka emrin, edhe kryum linjën e parë, linjën time. Ishte goxha e sukseshëm në Bulgari, edhe pasaj, dhe më thonë neve për një vit i kalum gjithë brandet në shqitje. Pastaj për dy vitet e tjera u futëm në 100 shtete, edhe u rritë shumë, edhe të shi, qërë më pyte ti? Po, si ishte, si u gjithet e parfumet, ina edhe për gjithjen tënde, por si bësh i sukseshëm në rrjetet sociale sot, janë të gjithë duan t'jenë, të sukseshëm duhet t'jenë, dobra, duan t'prodojnë. You must follow your passion. Nuk duhet tjetë misioni t'jesh i sukseshëm ose i famshëm. Kur bënoj gjo se e donë, se e ke pasion, always you get the result. Si dhe tuj? Dhe gjithmonë në përfundimet që ti ke menduar. Pra, ti këshillon të gjithë që të ndjekin pasionin e tyre për të rritur të gjithëra dhe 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 se njerëzit e tjera të thujnë të bojsh. Duhet bojsh këte se t'je për lungëturi. Edhe gjithmonë, if you are following strictly, do t'kesh sukses. E qartë. Pra mund të themi që pasioni është sekreti pas suksesit të në këtë industri të madhe edhe sfiduese. Brendi jotë, në fakt, Faviol është ndërkombëtar. Ti ke marrë famë ndërkombëtare. Ndërkombëtare? International. Po, po. Ke patur ndoshta komente negative apo persona që të shtynin që ti mos ta vazhdoje këtë rrugë dhe që një moment të bën që të ndërhiqeshe? Nuk ishte se gjithë gjonat se i bojë unë i bojë me shumë pasion edhe people appreciate, si që... Ok, vlerësojnë. Po, njerëzit e vlerësojnë këtë se kam bojë dhe nuk isha probleme farë. Ta shi ka haters, gjithmon ka haters, po nuk duhet i kthesh vëmendje farë, dhe me thonë, you must pass it. Oke. Ti qëhet? Atër ti nuk je përëndësi komenteve negative. Po, po, po. Faviol, unë gjithashtu të doja të zbuloja më tepër, besoj dhe shikuesit tane kanë këtë interes dhe veçantë, miqësit dhe komuniteti që keni ndërtuar në vëndin ku ti jeton. A zjetë kje shëqëri shqiptare, sa ndimojnë shqiptarët njëri tjetërin atje, apo kërësit janë të kuaj? Unë nuk jam shumë shqiptarë në Bulgari. Jetojnë shumë shqiptarë në Bulgari? Në djenin tënde? Nuk e di, njofë dy quna edhe jemi shok. Po, po nuk janë shumë bulgar në... Kërësish, besoj që shëqëria është diverse, ndryshme, kemi ishtë huaj. Po, po, kështu është, kështu është. Mishë që i kam shqiptarë, me tonë takojme një dy herë në vit. Edhe ato janë tojnë në qytetet e ndryshme. Edhe kur futesh në një rutin jetës në Bulgari, dhe me thonë, unë nuk i ndaj njerëz, dhe janë bulgar, janë shqiptarë, dhe me thonë, vazhdoj me punët e mjetë, edhe kështu. Faviol, po nëse do ndalemi për shumë të këtema e pushimeve, sepse ne gjithmonë na intereson që të rinjë shqiptarë që jetojnë jashtë vendit, ku zgjedhin që t'i bëjnë pushimet atyre? Ti vetë ku ke zgjedhur të përshosh? Kja ardhur me shqiptarë? Këtu, ja të shi kam ardhë për pushime. Oke, ja pushime dimërore? Po, dimërore në Bulgari. Oke, në verë nuk është e ke zgjedhur shqiptarë? Unë punoj shumë, nuk kam në kohë për pushime. Në më thonë janë shumë aktiv. Ngrem gjesë, shtunë, djelë, për ditë dheri orën 4-5 gjesët jam në kompjuter, maj komunikim me partnerët në gjithë botë se kemi, edhe I'm working hard, do më thonë, pushimet janë për... Për më vanë. Po, për më vanë, po. Ndërkohë që ne të konsiderojmë një nga shqiptarët më të sukseshëm në rrjetet sociale jashtë që jeton jashtë Shqipërisë, ndërkohë ke realizuar gjithashtu dhe një plan biznesi shumë të mirë. Çfarë ndodh tani më pas? Cilat janë hapat e radhës për ty? Vazhdon të jesh me idenë që do fokusohesh në biznes, do të rrgjesh nga rrjetet sociale, apo mund të bësh të dyja së bashku për një kohë të gjatë sepse të sjellin të mira? Do të fokusohem në on the line that I'm following, do me thonë, do të vazhdoj rrugën time se kam zjedhur, edhe more internationally, do me thonë, me shtetet e tjera, se atje kemi goxha sukses, edhe jam, në Bulgari kam arrit pikun, do me, si qëtë? Shqip? Majën e sukses. Po faleminderit për mësimin Shqip se më dhe këtu. Ne kemi për dhe leksion në Shqip. Edhe të shi do të vazhdoj me shtetet e tjera. Oke, por rrjetet sociale sigurisht të ndihmojnë shumë që ti... Unë jam më shumë antisocial të shi. Oke. Po, të ndihmojnë, po, këshu është, po ato pas taj vinë, mas suksesit. Oke, ke vendosur që të tërhiqesh. Po, po. Oke, edhe një pyetje të fundit të doja që ti bënin Faviolit, për gjitha ta të rinjë ambicios shqiptar, që duan të marrë një këshill nga ty dhe të kenë suksesin që ti ka vidi. Ndjek një pasionet edhe asiher mos
se gjithmonë jep rezultat. Mirë, Faviol, falenderojm shumë për këtë mëngjes që kalove me ne dhe për gjithë. Faleminderit edhe për mësimin shqip se kishta. Absolutisht.